shumë trysni, duke qenë se ajo ka marrë dhe terapi dhe ka mjaftueshëm aftësi për të rregulluar emocionet e saj, mendoj që momentin që e dalloj që se thua po dilte jashtë kontrollit, ishte momenti i dur për dal, jo në këtë moment që ajo e la. Domethënë nuk ishte nevoja që të arrinte ajo pikë që ajo arriti, mund dilte që më herët. Po çka duhet bëj një vajzë apo një femër e re për mos më mri në atë stad? Atëherë nuk i vej dot faj Eglit, sepse Egli absolutisht ishte i izoluar aty. Dhe neve në psikologji gjatë gjithë kohës i udhëzojmë njerëzit që mos izolohen, të flasin për ndjenjat e veta, të flasin me persona të tjerë, të këshillohen, të marrin ndihmën e nevojshme. Momentin që Egli ishte i izoluar, ne nuk mund ta gjykojmë atë si të ishte dikush që ishte jashtë. Madje Egli e ka dhënë dhe me një deklaratë tjetër më Olsin se sa ka qenë gjatë gjithë kohës e rezervuar dhe i ka marrë gjërat pak më avash. Aty u shfaq një Egli totalisht tjetër. Mendoj që izolimi e bën vetën dhe mendoj që është e rëndësishme që gjithë vajzat të flasin për emocionet e tyre dhe jo vetëm me një person specifik, por mund të pyesin dhe një shoqe, mund të pyesin dhe dikë që ka më shumë eksperjenca, dikë që është më profesional, dikë që realisht mund t'i ndihmojë. A ke pas rast, domethënë se ti po punoj si psikologe, ke pas rast me ndaj figurë publike me pos pacient apo ndaj? Po, e kam pas rast, kem figura publike. Por normalisht që janë konfidencialitetit cilët unë nuk mund të prek dhe absolutisht nuk mund të përmend. Ka qenë për cilës fush? Këngëtar, politikan? Kanë qenë për fushës të këngës edhe për politikës, po. Edhe për politikës? Edhe për politikës. Politika po e po. Politika ka shumë trysni. Politika po e po? Po se politika ke supet e tua edhe njerëz tjerë. Jo, Edi Rama nuk e kam pasur. Çka e kishte këshillu Edi Rama? Po dhe po ta kisha Edi Rama nuk do e përmendja këtu sot. Çka e kishte këshillu Edi Rama ti si psikologe? Edi Rama si psikologe do e këshilloja që e para Edi Rama është një lider shumë i mirë. Edhe dukshëm ka atë që Jungu e quan si arkeotipin e liderit. Pra di që t'jetë lider, di që drejtoj njerëz, di që të thoj atë që njerëzit duan gjën në mënyrën e tij. Por që mendoj që duhet fokusohet në çdo hallk të hierarkisë. Sepse në një shembull kështu shumë konkret, për shembull shtëpia, sado e bukur të jetë çati janë, nëse i prishen themelët nuk ka vlerë. Ashtu edhe Edi Rama mund të ketë çatin shumë të mirë formuar dhe mund të jetë shumë i saktë vetë, ama duhet fokusohet edhe në pjesët e tjera të hierarkisë. Për shembull tek Eriuni, ja? Erioni mund të jetë një për hierarkisë, hierarkia ka shumë. A ka nevojë për shembull Erion Velia tashmë që është në Burg dhe ka marrë spoku, ka nevojë për një psikolog atë mbrana? Ka nevojë para se të ishte aty, ka nevojë tani që është aty edhe pasi dali për aty. Çka kishte këshillu ti një politikan siç është Erion Velia për shembull? Tani në aspektin gjithmonë aspektin psikologjik e kam thënë. Po, psikologjia absolutisht është më individualiste. Pra gjëja e parë që unë do i thoja çdo njeriu që vjen në zyrë, po edhe Erionit në këtë rast është që prioriteti i tij është vetja e tij. Pra, në fillim duhet qetësohet vetë, duhet marrë veten, pastaj mund të rregullojë të tjerët apo situata në cilat është. Po nuk e di a ke ndjek politikën në Kosovë, se përmendëm më herët bashkë me Fatmir Shehullin, kryeministin Kurti. A kishte këshilluar ato diçka si psikologe? Shumë pak, por gjithsesi thash, psikologja është individualiste dhe psikologja i udhëzon njerëzit që pa rregulluar veten e vet mos merren me tjerët. Kështu që dhe atit njëjtën gjë do i thoja që më mor me veten, shiko veten, prioritizo veten, pastaj me tjerët. Bravo, do gjej. Selma, pse po ndohen çiftet, domethënë kështu në aspektin psikologjik, si e sheti, domethënë këtë natyrë që ka shumë ndarje çifte, nuk janë të lumtur, të rinjt, njoftuar shpejt, ndohen shpejt. Një nga gjërat kryesore, cila ndikon tek çiftet është mungesa e komunikimit. Ose dhe nëse ka komunikim, komunikimi jo i duhur. Pra kemi konflikte që kanë ngelur nga pas, kemi probleme të cilat nuk zgjidhen, biseda të cilat vendosen që ta nashkalohen për shkak të sikletit, për shkak të ankthit që mund të sjellin. Kemi dhe çifte të cilat vetëm që mos lëkundin apo vetëm që mos dëmtojnë marrëdhëniet e tyre, vendosin që disa gjëra mos t'i komunikojnë fare. Edhe normalisht që me kalimin e kohës ato bëhen njëra mbi tjetrën edhe ndikojnë. Për shembull ne kemi çifte që i pyesim se pse po ndaheni dhe ato nuk kanë një arsye konkrete, sepse ato vetë nuk kanë arritur ta pranojnë atë që është. Por që njeriu kur rritet krijon dhe një, që në anglisht ne i themi attachment style, dhe një stil në cilët ti drejtohesh një persone. Mund të jetë një stil anksios, mund të jetë një stil i sigurt, mund të jetë një stil i cili është shmangës, dhe kur përplasen dy stilet kundërta, pa folur me njëri tjetrin, krijojnë konflikte që më vonë
kuptohen se nga vinë. Ka njerëz që gjuhën e dashurisë e marrin me të folur, kanë nevojë gjatë gjithë kohës për fjalë. Ka njerëz që gjuhën e dashurisë e marrin vetëm me kontakt fizik, dhe këto dyja ndonjëherë nuk përputhen bashkë dhe njeriu ndihet i padashur nga partneri. Po kështu për shembull, nëse një çift me marrë shembull është i martuar dhe ka një fëmijë për shembull, edhe fëmia i tij apo i tyre nuk duan me bë koprac apo nervoz me qenë, si me usill me fëmijët? Tani nuk besoj që është mirë që t'i vejmë emra, koprac, apo fëmijë keq, apo fëmijë mirë, sepse fëmija në funditës është fëmijë. Edhe fëmija nuk lind i ditur, fëmija mëson gjatë rrugës. Dhe një eksperiment i Albert Bandurës me lodrën Bobo ka provuar se si fëmijët kanë tendencën që thjesht të kopjojnë, të modelojnë dikë tjetër momentin që nuk dinë se si të reagojnë. Ishte eksperimenti dhe një nga ato lodrat Bobo që lëvizin, fëmijët cilët kanë parë dikë që i godiste lodrës, momentin që ngelen vetën me lodrën, i godisnin. Fëmijët që kanë parë dikë që e përqafonte lodrën, momentin që ngelen vetëm, shkonin dhe përqafonin se nuk dinin se si luajmë atë. E njëjta gjë ndodh edhe në përditshmërinë, qoftë se ne duam që të modelojmë një sjellje të caktuar, ne duhet ta bëjmë vetë, pastaj t'i kërkojmë fëmijës që ta bëjë. Për shembull, ne si vend kemi këtë idenë që të bëjë fëmija mirë dhe nuk ka rëndësi se si e mësojmë. Pra mund t'i themi fëmijës që jepja lodrën fëmijës tjetër. Jepja këtë, jepja atë, ndërkohë që fëmija atë e quan si humbje. Sikur unë po ja dhash atij, unë nuk e kam më vetë, se aq është mendimi i një fëmije. Ndërkohë që në fakt ti mund t'i mësosh fëmijës që të fitojë një eksperiencë tre, duke i thënë që hajde lozni bashk. Pra që ai të mendojë që po fiton një eksperiencë, ose po humbet një lodër. Pastaj është e thënë edhe nga Piaget se empatia, që është kjo që fëmijët kuptojnë tjerët, fillon me të vërtet nga mosha 2 deri në 7 vjet. Ama ajo zhvillohet nga 7 deri në 11 vjet. Pra ne nuk është se kemi fëmijë të këqij apo fëmijë koprac. Ne thjesht kemi fëmijë të cilët nuk kanë zhvilluar akoma disa aftësi sociale që zhvillohen vetëm duke ndetur me fëmijë tjerë. Unë kam punuar dhe në kopshin Cicërimët edhe e kam vënë re se si fëmijët, momentin që hynë në kopsh, janë shumë ndryshe nga ato që kanë vite apo edhe qoftë muaj që rrinë aty, sepse dinë të socializohen dhe dinë se si të luajnë me fëmijët e tjerë. Shumë mirë. Super. Po për Sehire, se kena vetë edhe profesorja Shardemir? Sehire, Magjit? Po Magjit. A ekzistojnë edhe, a i nje shkenca psikologjisë? Shkenca psikologjisë beson më shumë tek energjit. Beson që qatë besosh ti, do e tërheqësh, do e bësh, por jo në mënyrën magjike. Ju si psikologe, çka mendoni se lo? Unë si psikologe mendoj që manifestimet ekzistojnë, po jo në mënyrë magjike, në mënyrë psikologjike. Pra është, në anglisht quhet self-fulfilling theory, që do më thënë teoria e gjës që ti arrin ta plotësosh. Pra, nëse unë sot do vija në emision me idenë se ju më keni shumë inat, unë do reagoja sikur ti më ke shumë inat dhe emisioni nuk do ishte i bukur. Është e vërtetë. Ti do më kishe inat në fund. Kështu vinë domosdoshmërisht nga. Nëse unë vi me idenë se ti më ke qef, me zonë më ke pritur, normalisht që do reagoja ndryshe, emisioni do dilte i bukur, me vërtet do më kishe qef, me zërë do më kishe pritur një herë tjetër. Shumë e vërtet, shumë e vërtet. Kështu që ke kjo besoj, unë jo tek magjia. E thua ma herë që e pikturën e kështu vizatone. Po, unë pikturoj, vizatoj, Ta bina një flet me pikturu sonte diçka? Në fakt e kam sjellë unë një